Rruga Aleksandër Goga pothuajse çdo vit i nënshtrohet riparimeve të ndryshme. Ky segment rrugor bën të mundur lidhjen e lagjeve të tilla si Porto Romano, Spital me qendrën dhe është një nga rrugët më kryesore të qytetit bregdetar. Pavarësisht riparimeve të njëpasnjëshme, gjendja e rrugës është e degraduar me gropa e punime të lëna përgjysmë. Riasfaltohet, rikonstruktuohet her pas here duke krijuar shqetësim për këmbësorët dhe drejtuesit e mjeteve. Qytetarët të cilët banojnë ose kalojnë më shpesh përgjatë kësaj rruge, thonë se është burim aksidentesh e duhet rregulluar me patjetër. Duhet rregulluar se s'bën. Nuk kalojnë dot as me makinë dhe ne kemë si kalojmë, se s'dalin makina, se gropa dynjaja na do mbrohet. Ai shoferi do rruaj rrugën, atë na ruaj neve, duhet rregulluar se s'bën. Ku se rregullon do? Kanalet e dreqe, rruga janë me suj. Kjo ka 2 muaj që rrin kështu. 2 muaj këtu po thyn qafën njerëzit. Nuk po dim as ku eci makina kur vjen autobusi këtu për përplasje makina me njëra tjetrën. As nuk e kanë ndërmendjë. A ne përpara keni pa ne përpara vë? Kara poshtë ajo ka bë gropa që me ramë makinat e çasa do kart ça. Burim aksident është edhe ti përpara. Nuk shkojnë me hull çakull hiç. Hap rrug, myll rrug, ça rrug. Nuk merret vesh tu, këtu është bë për tiknatën edhe ça. Edhe pse është një nga rrugët që përshkohet më së shumti në qytetin bregdetar, rehabilitimi i saj mbetet akoma i largët.